edhe ju lutem gjithë shqiptarët, me aq mundësi që kanë, në qoftë se kanë mundësi të ndihmojnë, ja shpërbleft Zoti kudo dhe unë nuk do t'i harroj kur. Edhe i dua me emër mbi emër, se mos si një kafe do t'i qiras, në qoftë se goca ime ka jetë në gjatë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit, mirë se u gjej. Florence, ju na keni telefonuar pasi kërkoni të bëni një apel për ndihmë. Na sqaroni për rrethanat në të cilat ju vendodheni. Unë jam Florence, jam nga fshati Dragot dhe kam gocën 17 vjeçë. Po. Edhe goca ime ka lindur me epilepsi, e ka prekur ajo smundja fëmijëve. Edhe e kuroj për 17 vjeçë. Tani kam 13, ashtu kam 3 vjet që e kuroj nga veshkat. Për arsye mos funksionimi i veshkave dhe tani kam arritur në një në dializ. E mo dializ. Sa kohësh vajza i është nështruar dializës? Ka rreth 2 muaj, mos gaboj, ka rreth 2 muaj. Çfarë të thonë mjekët? Po mjekë që a thonë shkret mjekë, mjekët janë shumë të mirë, janë shumë të zotë, po nuk kanë që a bëjnë, se ne i kanë bërë të gjitha, po tani ne nuk nga bëjnë që i veshka që unë edhe gruaja t'ja ipin veshkën. Tani i shpenzimet për vajzën Florence janë shtuar shumë. Po, normali, si që di edhe vetë që ne, unë jam shumë larë nga Elbasani e bëj një ditë po dhe një ditë jo. Një ditë po, një ditë jo, vajzën për dializën? Po, bravo, një ditë po dhe një ditë jo. Është e vështirë, unë duhet një ndim që do zoti mos ikim jashtë ta kurojmë. Mos gjem në i veshkë, se këtu Shqipërinë nuk e besojnë. Florence, po të ardhura tuaja, sa janë? Qëfar punë e bëni? A, ma të keqen, asë një lojt ardhë nuk kam, punoj ku të dali, ku të dali tani nuk punoj, po për 2 muaj që nuk e shofë punë me sy. Dhe me thënë, përveç vështirësive që ka çdo familje shqiptare, ju keni edhe vështirësinë e shëndetit vajzës që duhet ta kuroni dhe shpenzimet janë të shumta. Shpenzimet janë, po të them, ti ishe këtu do të ta shikoje më bukur dhe më mirë situatën. Unë nisa një palë shtëpi për të bërë, edhe arrita deri këtu ja ku nuk mundem ti bëj as dyer, as dritare, as i gjë, sepse më ra ky hall i madh edhe nuk mundem. Ndërkohë që vajza ka patur probleme me shëndetin gjatë gjithë kohës, më the. Ka pat, se ka qenë me epilepsi ajo dhe ka pat, po jo kaq ka që rënduar, jo ka që ke veshka të shgjë më e rëndë që eksiston. Florence, bëj një thirrje gjithë shqiptarve që të ndihmojnë më aq sa munden që të paktën vajza juaj të marrë ato shërbimet që duhet për të qenë për të shëruar ose për të kuruar. Kush e dëgjon këtë intervistë? Shiko, unë e bëj këtë një intervistë e bëj në Alli dhe nuk kam njerëz se nuk kam buk apo nuk i kam kratë e thyër dhe nuk punoj. Edhe ju lutem gjithë shqiptarët, me aq mundësi që kanë, në qoftë se kanë mundësi të ndihmojnë, ja shpërbleft Zoti kudo dhe unë nuk do t'i harroj kur. Edhe i dua me emër mbi emër, se mos si një kafe do t'i qiras, në qoftë se goca ime ka jetë në gjatë.